Kjo makineri e cila ka kushtuar mijëra euro nuk po mund të futet në funksion për shkak të energjisë së dobët elektrike. Xhavit Hoti, pronari i kompanisë Ylli në Malishev, ka thënë se ndërprerja e energjisë elektrike dhe tensioni ulët i saj po i shkaktojnë dëme në biznes. Dhe momentin se kur nolet energjia elektrike ne kemi vazhdimisht probleme. Na shkaktojnë edhe humbje në prodhim. Edhe nolet domethënë në prodhimi. Ai ka shtuar se pavarësisht kërkesave të shumta drejtuar institucioneve përkatëse, ato kanë hasur në vesh të shurdhër. Kemi qenë edhe në komunë edhe kemi qenë edhe tek Keku, tek Keci, mirëpo asnjëherë nuk kanë marrë mosha domethënë me kry punën e vet ata. Nëse nuk ndërmarr diçka Keku ose Keci këto dy bashkëpunime se njëna tjetër se ja hudh fojnë, ne jemi detyruar me mbyllë biznesin edhe me shku dikon tjetër. Se komuna e Malisheves po neglizhohet nga Keci, ka thënë edhe kryetari kësaj komune Ragi Begaj. Gjardimit Malisheve nuk është e furnizuar me si duket, se kapaciteti i cili është këtu nuk ka fuqi me përcjell 44 shtata. Edhe Malisheve më thamë se është vetëm në shtatëqore reduktime. Bëj apel që Malisheve më pas parasysh, që mas me anë shkalu edhe këto vite që vinë me kon e tajtum edhe me kon 110 kV që më kryrë Malisheve. Në lidhje me vendosjen e trafove, kosti për mes një përgjigje elektronike ka bërë të ditur se projekti për nën stacionin Malisheva pritet të përfundohet në vitin 2023, me që rast kyqe e ti do të bëhet në rjetin e transmitimit të kostit. Numri i fshatrave që përballen me probleme të energjisë elektrike në komunën e Malisheves arrin në 44.